You decide direction. You decide the way. Wish for far off places. Wish for a new day. Legjenda e arit Eldorados ishte një nga misteret e fundit më të mëdha që nga epoka e eksploruesve dhe ka mbetur i pazitur deri më sot. Në shekullin e 17, galionet spanjolle luftonin për të mbrojtur detin e jugut, ndërsa piratët luftonin për Karaibe në kërkim të thesareve dhe pasurive. Eni Boni ishte një nga piratët më të famshme të kohërave të saj. Legjenda thot se ajo ishte sa e bukur aq edhe e rrezikshme, dhe se vdiqi nga dorat e tmerrshmit mjekërzi. Kaq për sot, zonja dhe zotrinj. Piratët dhe thesaret e tyre ekzistojnë, por vetëm në librat e historisë dhe në imagjinatën e fëmijëve. Dhe nëse vini përsëri javën tjetër, do të vazhdojmë pjesën e dytë të historisë sonë. Do të flasim për kupën e art aztekëve të lashtë. Kaloni këtej, zonja dhe zotrinj. Muzeu i rrugës Teleman po mbyllet. Shkoj, Max. Duhet të... Max? Shumë mirë, zonjë. Alex, e ke parë Maxin? Quna, e jeni këtu? Maruam edhe për sot, zonjë. Ne duhet të dalim tani. Muzeu po mbyllet. Qetësohu, Kalifax. Dorëzohu ose të vrava. Aha, po po, na shkrive fare. Dëgjoni, vërtet mendoj se duhet të kthehemi tani. Më ka marrë uria. E janë dhema. Shikoni këtë. Kjo kupe arte e Montezumës është menduar të jetë çelësi për tek thesari i aztekëve, por asnjë deri më sot nuk ja ka zbuluar sekretin. Shkojmë, çuna. Do të ngjesim këtu brenda nëse nuk i kim tani. Shikoni këto shenja të çuditshme. Siç duket mund të jenë ndonjë lloj kodi. Hey, çuna. Nuk mendoj se duhet ta prekim. Oh, epe, lëvizi. Mirë, unë mërzita, po iki që këtu. Tani mjaft, Kalifax, nuk duron dot një minutë. Dëgjoni. Muzeu po mbyllet. Nuk lejohet të rrim këtu. Prandaj të ikim. Çfarë dreshëm bëre? Asgjë. Nuk i bëra asgjë. Unë kam frikë. Nuk mund të lëviz. Ka puni fort me njëri tjetrin. Kuratorën ka një fakt. Nuk e di, janë në muze, kjo është e sigurt. Dhe as në rrugën Teleman. Kjo është e çuditshme. Pa të shohim se mos gjim Kalifaksin. Kalifax!
Kalifax! Kalifax! Kalifax! Kalifax! Kalifax! Qfar është kjo? Qfar ishte kjo qfar? Dëgjova zëra fëmijësh. Nuk dëgjova asgjë. Ke qëndruar gjatë në det, Carlos. Ke të drejt. Ide shumë e bukur kjo, Juan. Sa si e fundit e rubit ton të shtrejnë. Po si jo, të pak të nderri sa të zbulohemi. Plako, do të pish pak. E pra, kësa i themun. Uj, nga zjari. Dil tani, Kalifax. Po e tepron më duket. A nuk thash, unë diçka dëgjova. Po, erdhi që poshtë nga qilari. Kalifax, a ty lartje? Mjaft tani, Kalifax, mjaft të talë. Oh, sjeni. Po kërkojnë një mikun ton, Kalifaxin. Një voglush, është pa grinda vec. A e keni parë gjë? Taratisur. Kapiteni ton kam për t'i pëlqyer këta. Është vërtet, un Archimbalto Zotti de la Cruz po qëndroj para jush duar bosh. Pa mos u kënjeni nga pamja, vërtet nuk ju sjell ndonjë flori të vjedhur nga sunduku i një pirati. Dhe as bijuterit e pa vlera mah nga palati i sultanit. Këto janë vogëlsiha pa para thesahri të vërtet që keni pa para. Ah, dhe ku është ky thesah do pësni ju? Këtu, madhëria juaj. Florifi diturisë dhe eksperiencës se grumlua nga... Si po të duket, Prado, atë duket në pak bindëse? Të them të drejtën, shkëllqesi, jo. Përse? Përse mbreti duhet të më zgjithë mua për të jetur ahin e Eldoradus? Nuk të zgjodhja i, shkëllqesi, jo kërkuat vetë. Si kur të kisha të pak të një copës të vogl, ahin që t'ja dëgroja ma vërris. Kapiten! Kemi kapur dy kandesin. Kërvi në det. Jam shumë i stresua për të ma me tatani. Me gjera fjala, kapiten. Kishin me vete dhe këtë kupën e art. A mund të mbajmë ne si shpërblim? Po, po mbajni. Qfar? Një kupë të art. Me të rësho. Me e pëtasho. Nuk e të originale. Ka shien e arit. Shpëtrova pardon. Lotja ime u plotësua. Shkëllqesi e juaj, më lejoni t'ju afroj këtë dhuratë që mua? Më falni një minutë, shkëllqesi. Mas më ndërprit, Prado, nuk e qej që po flasë me mbretin? Shkëllqesi, mendoj, nuk jam kreti sigurt, por mendoj se ajo që po mbani në duar mund të jetë qelsi për Eldorado. Qfar do të thuash? Ledo s'kepin tim. Pupa e art, pupa e art. Eskalitor. Eskalator. Ndoshta ky është kodi për të gjetur arin e fshehur. Prado, ti e gjeni. Do të bëhem më paso se vetë mbreti. Do të jem njeriu më paso në botë. Do të udhëheq vetë universin. Ashtu, po si, por mendoj që ti hedhim hapat një nga një, apo jo? Së pari, duhet të flisni me klandestinat. Po, po, këtë të drejt. E po se duhet flas me ta? Këtë mësor se ku e gjetën. Natyrisht. Do të nxjerrë të vërtetën pa tjetër. Ma qoni të këta. Ku pa dytë nga këtë kryer pas në ko? Duhet të marim për sëri Alex dhe të zbulojmë se si punon. S'kemi nga të shkojmë se kemi ngecur këtu. Po ku drejqin është Kalifaxi? Ja dhe kam destinat. Shkëllqesi. Ja, me fëmijët e mi të dashur. Sa dhurat të qëmuar më kene sjell. Nuk është dhurat për ty, ajo na përket ne. Mos të futem e holsirave, vetëm më thoni se ku jetët. Mos e trego, Max. Tek muzeu. Tek cili muze? Te rruga Teleman. Rruga Teleman? E di ku është? Unë jam Archimbalto. Admirali i flotës dhe eksplohuesi më i madh dhe më sot.
sigurisht që e di se ku është rruga Telemann. Ha? Mos më rrini se të ngëri, nisë ti lëndrimin drejt rrugës Telemann. Këta me hi qafe, nuk më hynë më në pun. U dhe tim të mbahëm bihte mi. Ju minj dembel anijesh që nuk vleni për asgjë. Si guxuat të më prishni gjumin? Po qel beter qeni spanjoll gjithajri. Spanjoll në bord! Spanjollet! Shanti mori idioti nga thët buracak. Qfar kujton se po bën? Mund të nëndjekin deri në Tortuga dhe të zbulojnë ishullin tonë sekret. Kë galion spanjol mund tjeti ngarkuar me Floritel Dorados. Do t'i sulmojnë dhe plaçkisim. Jo, Eni na e ka ndaluar këtë. Eni, u dhe i se jo në shtrejt nuk është këtu. Apo jo? Ej, kapiten, diçka po ndodhë në portin e galionit. Duket si ekzekutim. Ky do të jetë momenti i duhur. Përgatituni për luftë. Virni jashtë me mecët. E një boni ka ditë të numëruara, plakush. Preki qoftë edhe një fije floku asaj mjekërzi dhe do të vrasë me dorën time. Po tani. Nuk e di. Po në vjen fundi, Max. E di. Atëre, gjej një zgjidhje. Klandestin. Vetëm një gjë është më keq. Gjahamanët dhe në andjen time, as kjo nuk lejohet. Oh, më thuaj kur të mbaroj. Ekzekutimet më kalin datën mua. Piratët? Pikërisht, Prado, piratë. Ja se qëfar janë këta maskare. Piratët! Mosë të patani se i bje vlerë. Ja, papagallim ka shumë të drejt. Piratët! Ashtë pak i vanuar, por më në fund e kuptoj. Nga një malë shumë i mirë, Carlos. Ishtë ka qyruar. Të për të ndjesë si kur pasurë rëmurohet anje.
Ashtu është Juan, me i dhe pak. Nuk mundem, Carlos. Si nuk mundesh? Bëra ku pa kur usur murra, si i thonë anija. Shumë e fort. Usur mua anija. Mas u shketa. Kemi plak të bërënda. Pihatët, hapë një zë. Për edhe njerë. Pihatët, ju thash. Zjarë. Qenë ka kapiteni. Për një moment me ndova se po flis të topi. E po tani urdrat janë urdra. E ti qëfar po mendoja, Carlos? Ky top është plot me rum, apo jo? Pa. A mendon se është i rrezikshëm? E si mund t'jetë rrezikshëm një topi mbushur me rum? Shikoje. Si jeni? Pa shiko. Dite bukur është për lundrime. Si jo? Ska përse, tani më duhet të gjej kupën. E dija që do përfundon të keq. O, mblidhe një vete shkel të ti. Kupën e morëm, marë një varë që pëtimi dhe e mbathim të kej. Do e të rime e kupashin anijen tina. Kush kujton të se jamun, dhe një buracak? Ka, Mirë, ma mbushë me ndjenë, shkojmë. Vazhdoni të luftoni të hima. Më zë dohë zoni, kapiteni ju është gjithmon me ju. Dahtë në fund. Ti pike, sa herë ju kam thënë të mos e përdojni vakën. Duhet të këtheni për të siri. E në shkelkesi. Pse të rishtojsh, prato, shkoni shumë së bashku. Më falë, kapiten, por kjo më duhet. Don Archimbaldo. Lam të mirë. Mm-hmm.
Ado, ku humbeti? Po më lati ushkel që si, në në këthetrat e ati shëmtires. Jo, ishte thish një prov. O, jeni të një shtar. Do një më duke se nuk doni të atini për mua. Po, prado. Ania, është jona. Dhe si që duket se shpeti do të mbytet. Gjeni Floririn dhe t'ikim që këtej. Ja, ku është, kapitan? Flori, unë vdes për të. Ngopeni njerë syrin, pirat. Kontrolloni pjesën tjetër të anies. Ne bëm, kapitan, kjo është e gjitha. Sa po vum jetën në rrezik për disa thas me patate, a? Qepe e shanti ose do t'a pres gjuhën. Pa i që bëm këtu, a i është spanyol. A i më shpëtoj jetën. Atëherë që nga një spanyol i trash. Si të gjuhën djalosh? Alex. Mirë, i riu Alex. Si shpërblim për këtë veprim heroik. Po t'a riktheja njën me gjithë detarët e mi në këmbim të kësaj. Më nisnim do një kartolin nga fundi i detit Shanti. Dhe tani duhet merem me atë shtrigën e një boni. Shtrigë më fort, Juan. A të po bëj, Carlos. Ti duhet atë reqesh. Duhet të req. Kjo është e pa besueshme. Marinarë që nuk din të vozisin. Dih, po mbytemi. Shkëlqyeshme, dhe kjo na duhej. A mund të jepim në bord? Në rregull, po nxitoni, po duhet të arrish shokët. Faleminderit. Faleminderit. Ndjeni mirë shkëlqesi? Jam shul, Prado, megjithatë jam mirë. Tani, po ma komandën, Juan Carlos, drejtoni për nga Hispaniola. Jo, drejtoni nga Ania. E shikoni këte? Kjo nuk është veshje e zakonshme. Do të thot që unë jam kapitan. A ta bëjnë, qëfar të mund? Ashtu? Po. Ma vjen keq që po ta them djalosh, por miqtë tu janë bërë robrit e mjekërziu tashmë. Edhe si kur të mos jenë, tani as kush nuk i ndimon dot. Do të të pëlqej, Spanjola. Është bukur. A ke ngrënë një herë pahia? Kja shu pak gjatë. Të pak të njemi gjallë. Po mi qëtë mi, ku janë? Po ku pa prejari? Pa të nuk them do të në shtupi. Së pari, do të arrim pa tjetër në Tortuga. Pastaj do të shojmë që do të bëjmë më tej. Tortuga? E ku është kjo? Është ishullë unë i fshetë. Nëse rryma në shty në këtë drejtim, do të jemi atje për një dy ditë. Shkëlqyeshëm. Hej, ka ve pak këtë Shanti. Çfarë po bën? Do ta shosh. Na duhet një grep shkëlqesi për të kapur peshq. Na duhet një grep. Unë nuk jam pirat, Prado. Mos e hum kohën me vogëlsirë. Çfarë nuk do të jepi apë një kofehe bukë? A dini çfarë shkëlqesi? Në disa vende ajo është durata më e mirë që mund të jepen. Në cilat vende? Vende ku njerëzit vdesin nga uria. Hej, shiko, një anije. Shpëtuam. Në regu, ba u fort. Por Tortuga është nga jonë. Ska gjë, temi mbrapa. Jo kej, që më jo, diri e shantit. Nuk e din, Janush, i kam mbyllë sytë. Kipe sin të kunë.
E kam bërë me mira herë. Hey! Wow! Oh, Mikui, wow! Mirë se erdhe në Tortuga! Mjekëzi u që nga kthyer. Duhet të njoftoj Enin. Enin? Mund të jetë në rrezik. Ajo e drejton këtë ishull me guximin e një luaneshe. Hidh një sy për rreth. Shihemi më vonë. Atje lart tek taverna. Iq mos tësh, dhe këtari keq. Vrasë, sajtë këtu. Shtë. Si që duke të detyrojmë jetën o i panjohur. Si të quajnë djal? Alex. Unë jam Eni Boni. Unë të njoti. Eni. S'kam dhe në vënd pa të kërkuar. Qëfar ndodhi? Një nga pinjollët e mjekërziut. Ky djal më shpëtoj jetën. Ah, si duke të për e bërët zakon. Edhe mua më shpëtoj. Dhe gjo. Duhet të flas me ty. Më vonë. Tani do t'i tregoj vëndin këti maskarajt. Lëvisti, ngriu në këmp. Ec tani, ashtu të lumt. Prit e djal, shko merë diçka për të ngrën. Zing. Jo, unë hova shtatë. Letra duhet t'i e njësoj. Nëse do të vija një katër, atëherë do të ishte zing. Një katër? Po. Mirë, mirë, e kuptova tani. Zing. Hë? Oh. Ti theje se nëse ti vë katër, unë bëj zing. Po, po vetëm nëse kishte një katër nga poshtë. Po kjo çfarë është? Nuk mund ta besoj. Kam dëgjuar se ka dalë një lojë e re këto kohë. Qënë ka Kalifaksi? Shoku im? Kalifaks! Hej! Hej, Kalifaks! Hej! Alex, si ke qenë? Ku është Maxi? Historia e gjatë, ishim në një anije dhe pati një betejë. Gjithsesi, anija u fundos dhe unë nuk e kam parë më atë. Me siguri, mirë është, mos u shqetëso. Hej, sa mirë që u takuam, Alex. Gjithashtu, miku im. Ky është Shanti, me qëra fjala. Shanti, Kalifax. Kalifax, Shanti. Ej, djali, do të luash me letra apo do të përqafosh gjithë tavernën? Le të luaj. Oh.
gjitha këto mi kështë të lënë trashgjim gjyshim. Lëmë të mirë, miqë të vjetër. Do t'ja kësej prapë më dhënë. Ti duhe dhënë një mësimi mirë. Qanti! Kupa! Kujtova se nuk do të shieshim më. Ka kupën në dorë. Duhet t'ja marim pa tjetër. Këtë më lër mua, vetëm më mbaj anën. Oh, nesa po kemi njësë lojën, mjekërzi. Dëshëron të luash me ne? Luaj ti, pari plakush. Ne t'i japim fund tani një herë për gjithmonë. Dere fare, Shanti. Ai ka vetëm frikë nga humbja. Kjo është e gjitha. Unë nuk kam humbur asnjëherë, djalosh. Atëre pse nuk luajmë për atë kupën? Çka për të qeshur? Nëse fiton gjithmonë, çfarë ke për të humbur? Hey, mos ngul këmbë, Alex. Nëse ai nuk do të luaj, nuk ke pse ta shtysh. Mos e turpëro tjetrin. Përzjej dhe ndaj. Krim. Sio. Pa tjetër. Zing. E imjëm duket. As njën nuk më mashron mua, djema. Nëse do të ndeshesh me atë, duhet të ndeshesh me mua më par. Kënajsia do t'jetë e gjitha imja. Mjekërzi. Duhet ta falni këtë burrec. Ato që i mungojnë në sjellje i plotson me ignorancë. Oh, jam i lumtur që erdhe zonja ime, sapo hoqa maskën një bande mashtrusish. Vërtet? Do të thuash se gjetë dikë që mashtron më shumë se ty? Pushoni! I pash më parë në një galion spanjoll. Në cilin galion spanjoll? Ke dalë për të plaçkitur përsëri? Po sikur ta kem bërë. Është kundër urdhrave të mia. Lakmia jote do të na sjell fundin. Spanjollët do vinë të na kërkojnë së shpejti. Nëse jo sot, do të vinë nesër. E çfarë pastaj? Me këtë ne u japim dhe një mësim të mirë. Ne? Këtu udhëheqësi që kemi zgjedhur jam unë, o kokë bosh. Jo më. Shrik. Mos u shqetëso, djalosh. Ajo do t'i dalë zot vetes. Ja kemi kaluar mirë bashkë mbretëresha ime. Po mbretërimi tëndë këtu i vjen fundi. Me këtë të sot me në mbushe kupën. Nga mëngjesi i ditës e nesërme, mjekërzi u ndalohet të shkel në Tortuga. Mos të të shumë më nga këto anë. Do të kthehem prap. Do të ma dëgjoni zërin shumë shpejt. Në ëndrat e tua, mjekërzi. Mirë, kupën e morëm. E vetmja që shila mbetet është të gjej Maxin. Po jeni, çfarë ka? Ky ishull ka qenë shtëpia e saj për një kohë të gjatë. Por ajo e di që nuk është më i sigurt. Shihem me vëmendje ma. A je mirë, djalosh?
Po, mirë jam. Po ti? E dua shumë këtë ishull. A mendon se mund të gjej ndonjë vend tjetër kaq të bukur? Do ta gjesh, mbase do jetë dhe më bukur. Strehën time, Alex. Vetëm kaq dëshiroj. Do t'i jepja të gjithë arin e Karaibeve për një vend që t'ishte vetëm i imi. Një vend ku të ndihesha e lirë. Do ta gjesh. E beson vërtet? E ardhmja është si një shtrigë e keqe. Nuk ta zgjat kur dorën përpara se të jetë shumë vonë. Duket sikur ke diçka për të thënë. Mos nguro, djalosh. Thuaj e hapur. Unë e di të ardhmen tënde, Eni. Të ardhmen time? Pa na thuaj një herë nga e ke mësuar, sepse kam qenë atje. Unë vi nga andej. Nuk e përkas as pak kohës suaj. Vërtet? Pra, si shkojnë gjërat në ishullin e së nesërmes? Ke fluturuar ndo pak këto ditë? Lëre fare. Ej, eja këtu ti. E pas ke të bukur imaginatën, voglush. Nuk jam voglush, dhe nuk është imaginata ime. Un po të paralajmëroj. Ti do të vdesësh nga dora e mjekërzit. Dëgjoj. Un nuk e di se kush je dhe as nga ke ardhur, por mos guxo të më friksosh me këto fjalë shtriganësh prap. Un kam varur burra më të mirë për gjëra më të vogla. Nuk doja të të friksoja, po përpiqesha të të shpëtoja. Dhe nuk jam voglush. Ah, ma kanë rrethuar budalent. Këto hahta janë të palëzueshme. Vini ana tjetër, shkelqësi. E keni me kokë poshtë. Ashtu? Ah, kështu që ka më keq. Se uni pra çuna. Ku jeni? I dëbuar nga një shtrik, nga ishulli im. Ndoshta po më ikën moshra për këto gjëra. Ndoshta ka ardhur koha që të shtrohem dhe të gjej një punë të ndershme. Po çfarë po them? Unë jam mjekëziu. Jam më i guximshmi dhe më i tmeshmi pirat i 7 deteve. Tortuga do t'jetë imja. Tani vetëm duhet një plan. Edhe pak fat të mbar. E, shikoni, pas një varg. Ku është? Pirat. O, jo përseri. Grini flamurin e bardh. E kanë ngritur ata flamurin e bardh. Freka cak. Kush të jetë? Me këziu? Një varg me vela? Qal ta këtë zën val? Keni kujdes, shkelqësi, mund të jetë një kurth. A janë shokët e mi aty? Ja. Po, ndoshta ka me vete kupën. Zoti de la Cruz, ky shërbëtori juaj pa vlerë që njësohet para jush. Mos i besoati. A i në fundosë anije, një kujtoat? Hireni nga anija. Brit, zbatova urdrat. Unë ju sulmova në urdrat e një bonit. A jo ju donte të vdekur, por unë nuk mundja kurse si ta bëja. O, të lutem, për pak më bërë të qaj. Kontrollojnë vahkën dhe më silni kupën. Cilën kup? Kupën e artë? Nuk e kam unë. E kam seriosisht. Nuk e ke? Po mund t'ju tregoj ku ndodhet. Po mi shtemi, ku ndodhen? Që ci djelosh, po flasim për biznes. Mje këziu, ju lutem, hahojeni këtë ndëhyje të vogën. Iku e hodha pas krave, shkëlqesi. E hodhe? Ku? Oh, e kuptova. A nuk nisemi për në tortuga atër? Se? A ti është fshehu kupa? Përse doni atë kup ka shumë? Të pyet a unë i pahri. Po, kupa ndodhet atje. Radha juaj, përse e doni ka shumë? E dua për dhuhat për ti me shoqe. E ka për vjetorin. Për vjetorin shënua. 25 vjetë gjatë dhe të lumtur që nga heja e fundit që kemi folur.
Mjekërzi, ku janë dy miqt e mi? Janë në ishullin e tortugës, të burgosur dhe të torturuar nga jo shtriga Eni Boni. Mirë, çfarë presim atëherë? Është i rrethuar nga shkëpinë të thepisur. Do të duhet që drejtimin e anijes ta bëj vetë. Ju dashkeni të mehni anien, të gjeni kupën dhe të mbani thesajen e Eldoratos po vetë. Eldorado? Po, Eldorado. Ajo kupë që nga Chelsea për të hapur Eldoradon? Do të të thosht e El Paso, apo jo shkëllë që si? A i restoranti vogël meksikan që i bëna ishtë të shish me tortijet. Pikërhisht, Prado, pikërhisht. Po, mjaft me këtë, drejtoni velet për në tortuga. Kam një dhuratë për ty. Më vonë, tani s'kam kohë. Por nuk të merr shumë kohë. Ti nuk e pranon jo si përgjigje? Ha, voglush. Jo, dhe ta thash edhe një herë, nuk jam fëmi. Gati, Djema? Është e çuditshme. Çfarë është? Vetëm shiko. Gati të niset. Shkojmë. Mos ke frikë. Pa shiko çfarë surprize. Nuk ma merte mendje se do të punonte. Që ti, voglush, nga ke ardhur? Të thash më par, nga një kohë tjetër. Më kanë tradhtuar. Ë? Kjo është e imja. Ma kse shpejt, më duhet. Jo, ajtë sa më duhet mua. Ma hishni prej këte, tani. Max, hej. A i pat mishte mi? Po, i pash të shkonin këte. A i gjetët kupën e artë? Jo, akoma jo. Dije, më rëmbeve në këtë dreqë balone jo. Që dhe ndimoj e miqët e tu spanjol. Jo, nuk është ashtu. Të betohem e një. Nuk e dje që të po vinin. Tratar. Ma jep dorë, neni. Më mirë të vdes. Shiko, pa shiko, shiko që kanë hedhur pulbardhat sot.
marveshje me spanjollët, sa poshtë paskeron mjekërzi. Ajo po fyen kuhorën e kristahimit dhe pritet koka. Në, koka e saj më përket mua. Eni nuk i përket askuj, ndyrësir. Alex, ja ku të gjeta. Pra, a i që nga miku yt, apo jo spanjolli vogël? Po, sigurisht, po unë si... Jaseni në qelik të shtrik. Edhe ti, krimbi vogël. Je idiot, Max, qëfar bërë e kështu? Ne bëllë një marveshje, Arkimbaldo. Përse po i... Arkimbaldo! Arkimbaldo! Oh... Sa e bukur, vërtet shumë e bukur. Po tani që e kemi, si punon kjo? Nga duhet Don Maxi që të na e tregoj. Ah, pardon, mos e bëjmë. Shkelqesi, edhe sa ko thua do t'i marrë mjekërziu që të kuptoj vlerën e kësaj kupe? Mjekërziu është i trash. As për 1 milion vjet nuk ka për ta kuptuar që kjo është Chelsea për në Eldorado. Njerë gati sa nuk ja thot. Po sikur në një idiotit tjetër t'i shpëton të goja? Asë një nuk mund t'jeta që budala prado. Tani për një herë të vetme, bëllë e gojë. Chelsea për në Eldorado. Ta të bëjëm i pasur. A di çfar, Carlos? Unë them që ta ruajm këtë shishe, por ndër të miqësisë son të shtrenjt. Ose, më mirë akoma, e pim që tani? Imbrama, Dima! Aha, hirësia vetë. Kuj do t'ja detyrojmë këtë nder? Sflia do t'fashtu edhja një sytë përgosurve dhe të shikoja Juan dhe Carlos si po ja kalojnë. Duhet të më besosh, jam miku yt. Edhe Maxi, a i nuk në nga traftuar as një her. Vërtet, hidhi një sytë andeja atë her. Këthejme një her, pasta ju amësoj unë. Mirë. D'akord. Ç'kemi djema? Ç'do thot kjo ç'kemi djema? Falteje, ne do të vdesim. Shhh, bën mirë ta ulur zëri. Kalifax, më duhen pak letrat. Oh, fantastike. Ne jemi duke vdekur e ky do të lozi me letra. E çfar tjetër prisje nga një tradhtar? Unë nuk jam tradhtar. Shiko. Tani letrat ju lutem. E janë djema, të fillojmë. Është një loj me letra. Quhet dzing dhe duhet të kapni 2 letra një loj. E kuptova. Shumë mirë. Mendoni se do t'a besojnë? Maxi është i zoti, do t'a shohësh. Mirë, tani duhet t'a provoni u të dy. Dzing, dzing. Që ka thjesht? Është të roni ju, pendelet. Në fakt, burrat e vërtet luajnë me sëmbyllur. Vërtet? Doni ta provoni? Po, na e mëso. Po, e provojmë. Duhet u alisyt që të dyve, që të mos bëni hile. Është ide e shkëlqyer. Një nga më të mirat. Në rregull, filloni luani tani, vetëm pa hile, ha? Zing! Po si pra, unë nuk e pash. Zing! As këtë nuk e pash. Hej! Zing, tjetar! Ti po bën me hile. Jo! Unë të pash. Si, ti ke su të lidhur. A, po këtë drejt. Zing! Më lëso! Më trego sekretin e kupës. Ndryshe do të qaj nga kokat e këmbët. Unë nuk e kam zbuluar për vete. Kë një shtar. Të hundja dësh,
Të tjerët po na presin. Ja ku janë? Ikim shanti. Kërce, Max! Zito! Në regull, shpëtuam tani? Shpëtuam mirë, apo jo, Shanti? Shanti! Ku është ai? Kujtova se ishte me ty! Oh, jo! Kujton se mund të më mundesh plak! Si me ndonë se kam vetur gjallë deri më sot? Mas, mas të luta, të përgjërojë. Mos e bëj Shanti. Do me qëfar duesh ti. Ki më shirë. A e di qëfar më e këzi? Gjaku ytë nuk është i denjë të një losë shpatën time. Shanti! Ki më anje? Shiko vrapa! Oh, e vrau! Mi kërziu e vrau! Duhet të kthehemi pas! Eni, tani është të përvonë. Duhet të kthehemi! Eni, ai ishte edhe miku im, ti e di. Ai ishte baba im. Do të më paguaj. Mjekërziu, do të më paguaj. Nuk kam baruar ende, Eni Boni. Do të kem në dorë një ditë. Su bani qeshe, ku paske të si? Kje kështu kur? Po kështu edhe Ania e Eni Bonit. Ania e Eni Bonit? Ma se po këse i gjahet që se mun pa bagalje ti? Ma thua që duhet të bëj Prado. Shpejt. E qëfar tjetër të bëjmë? Ti ndjekim nga pas, sigurisht. Bravo Prado, po përparon. E gjithë ku vehtan e kuj pash. E gjithë ku vehtan e kuj pash. Kështë të si? Qëfar, po pregatit e për luft Prado, qëfar do? Mas doni të thoni e gjithë e kujpazhi më kuver. Mas përkëgohu mua se qëfar duhet të bëjë. Unë jam admiral flote. Shkeltjesi. Qëfar? Këmisha e natës nuk është veshja më e përstashme për në luft shkeltjesi a juaj. Vetëm kaj doja t'ju thoja. Akoma se more versi për dorët ajo? Pëthuaj se, më kanë betur vetëm tre mundësi. Shiko këtu. Në qëllë se e kombinon këtë me këtë tjetërën, për muajt një si tip kafke. Ndoshta, kjo është rruga për të gjithë Floririn. Ose, ndoshta është një kurth. Këto shenjat si brirë djallit që janë? Edhe ato mund të jenë një kurth. Ose, mund të jenë rruga për të Floririn. E ndrite, po kombinimi i tret? Nuk jam i sigurt, formon një rreth, kështu që në base nuk është asgjë. Me fjalë të tjera, ndoshta ti nuk ja ke idenë as pak. He, ju më bëjt që shte mundur, në regull, më je pako. Nuk e kisha ditur që Shanti ishte baba jytë. A i më mori me vete në det që kur isha foshnje. Më mësoj gjithë shka që di. Që ndodhe mama së thënde? Ajo vdiq, dhe baba i t'ju thuje zemra. Unë isha gjithë shka që i kishte mbetur në këtë bot. Dhe vetë mja gjithë që donte ishte një shtëpi për ne. Pra ju gjithë të tortugën. Dhe tani i humba të dyja. Mirë, nëse Max bulon se si funksionon kupa, ndoshta mund të gjejmë Eldoradon. Hej Max, si po shkojnë punët? Harroje Alex. Ai nuk ja ka iden. Hej, mjaft çuna. Unë
nuk po lëgjë pa bravuar. Ani e në horizont. Arkimbaldo, atje poshtë, shikoni. Çfarë është ajo? Është ferri vet. Prej të cilit askush nuk thehet. Varreza e marinarëve. Duhet të kthehemi dhe të bëjmë ballë. Përgatituni për betejë. Pse mos të shmangemi në mjergull? Mos u çmende? Do të qëndrojmë e të luftojmë. Zjarr! Çka ke ti? Çdo të ndal me kupën. Zjarr! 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 Nëse i fundos ti piratet, kupa do të mbas për gjithmonë. Pushoni zjarrin! Mjaft, idiot! Mjaft! Pjersia 60 grad, largësia 400 yard. Hap një zjarr! O, zoti man! Bëj për gjithë zjarrit! Kështu ndonë zakonisht e beteja, shkallëgjësi. Nëj! Zjarr! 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 Mos rini ashtu si të ngrirë, idiot! Hap një zjarr! Spanjol, idiot! Nuk keni për ta mundur dot! Ajo shtepër e zgjuar! 30 grad, largësia 400, zjarr! Na duhet ndihmë, Prado, ku është Mjekërziu? Mjekërziu, këtu e rishu, shkëllqesia juaj. Piratët janë si gratë, nuk i gjenë kur, kur të duen, gjithmon aty kur nuk i do. Largësia, 350, pjerësia. 60 grad. Mjekërzi, miku im i dashur. Ditë e bukur për luftë, apo jo, shkëllqesi? Ju vjen keq sikur ta drejtoj unë? Mendoam se nuk do të na pyesje. Dy goditje, edhe disa të tjera si këto dhe... Si uragan, kjo ishte shumë afër. Mjekërziu, po ky nga mbiu. Largësia 350, topat nga 6 deri në 10. Hap një zjarr. Do luftë të vërtet, mjekërzi? Shtrëngo fort rripin. Është vendi më i mirë për të parë luftën, Johan. Edhe si gjithmonë, vjen pa tjetër dikush me një kapele të madhe që të ullet mu për para. Apo jo? Gëzuar, Carlos. Gëzuar, Johan. Kjo më shiroj. Edhe mua, më mbushi me energji të madhe. Po fitojnë. Treshi zjarr. Zjarr 12-ta. Na duhet të baru tjetër, kapiten. Atëherë silca nga depoja. Edhe pak dhe ajo të dorzohet. Dhe kupa për i floriri do t'jeti imja. Eni, do t'i shmangim në përmjergull. Në varrezat e marinarve? Më mirë të vdes këtu. Të paktën atje e kemi një shpresë. Nuk ka më barut, zonjë. Jemi të pambrojtur. Kthej nivelat. Drejtohuni për nga mjegula. Po na ikën. Ndaloni zjarin. Ndaloni zjarin. Barojën? A
afetuam? Po niset drejt mjegullës. Mos ju ndani galionit. U shmende? Qfar po bën? E gjoti, buracaki pështir spanyol. Ajo shtriga ka djemt. Djemt kanë kupën. Dhe kupa është Chelsea për të Thesari El Dorados. Dhe ne do të futemi atje brenda dhe do të amarim. E kuptove? A tjetër, një plan i shkriqyur nësëm lejonit a them. O, oh, gati Prado, se shpeti do të vdesim. Edi Gjova, vetë mos e mbaj mandjen atje. Në malë kur, ku je fshehur? Më dilë vetëm një herë për para. Duket si kur po mbaron, Juan. Nuk ka problem, sepse kam edhe një tjetër. Lupafshim bukuroshe. E farinderit për një shka. Ja ku është? Pa unë i gati të hapë një zjarë. Shfaruan. Në njerë mendoj se djevre të vendin shumë. Po, e di. I kam gjarë shumë si me mëje. Një dëri, Juan. Për të tëmë. Po, për maman time. Disfar, Juan, kjo loj vere ka me të vërtet një forcë djelzore. E di, Carlos, deti që ditërish që ka afruar shumë sot. Batica, Juan, mendoj se po vjen Batica. Ha, qëfar ndodhi? Ku janë ata? Pak më parishin për para nesh. Pastaj papritur, u shduken. Kudo qofshin, na humbën nga sytë. Dhe kjo është më e rëndësishmja. Duhet ikim. Të largohemi sa më shpejt. Shkelqesia juaj. Shkelqesia juaj. U jeni? A, përgjigjmoni, jo lutem. Jo lutem, përgjigjmoni. E? Shkelqesi? Jeni ju? Prado, ti je? Pa, unë jam. Unë jam. Oh, Samir, ishe e tërmashme, Prado. Ishe fëtot lë këshi e rësi dhe nuk e dhja ku ishe. Pas e të thia, për ti nuk ishe ati. Unë nuk për të gjerë të Prado, mas të e mendova. Mendova se ti kishe. Me në fund baroj, shkelqesia juaj. Tani jemi bashk. Gjithë shkate të bëhet më mirë. A se gjë? As gjë. Nga e dim që kjo është rruga? Nuk e dim, as busulla nuk punon. Alex, unë kam frik. Kur ajo, Kalifax? Do t'ja dalim ban. Kafka? Apo brirët e djallit? Pyetja është, kush është kurthi? Prit! Nuk është jesh një kafk. Ka dhe kocka. Po, hej, djema, mendoj se, hej! Imja, dhe mun. Hej, ma këtë tani, hej! Për një hapë drejt meje dhe i është dreka e peshka qende. Ti, si përdoret kjo gjëja? Mos ja trego, Max! Thuaja, Max, unë e njo këtë kafsh, a i nuk talët. Nxito, djalosh, nxito! Në regull, në regull! Levize këtë unazën dhe i këtu dhe drejtoj i këtë me këtë tjetërën. Po funksionon. Do t'jetë i gjithë imja. Floriri El Dorados. Do t'jetë i gjithë imi.
bukur. Pa shikojeni. Wow. O, Perëndi. Mamma mia. Ç'të jetë kjo? S'kam parë ndonjëherë. Çfarë po ndodh? Mendova se Kafka me kockat ishte kurthi. Një pirat këtë do zgjidhte. A mund ta bësh të na kthejë në shtëpi? Në shtëpi? Po tallesh. Ndalesa tjetër është Eldorado. Kan mbetur dy mundësi. Ose rrethin ose briret e djallit. Ti the që rrethin nuk ishte asgjë. Unë tha se mund të mos jetë asgjë. Unë them të zgjidhin briret e djallit. Po sikur dhe ky të jetë kurth? Kalifax, për një herë të vetme, mjaft të qurravite. Shkëmbind, do të bëjmë i copë thrinë. Shikoni atje tej, shkëmbind. Vështirë t'i shmangim. Nuk kemi as që fije shprese. Ndrysho drejtimin. Jo. Bjerini për mes. Mos jetë shmëndur. Më beso mua, lundro mes për mes. Drejt e në mes. Shë zoti, ja dolim ban. Ej, Max, ja rrite. Ej, ja shikoje. Sa bukur. Erdhëm të vërtet në Eldorado. E mrekullueshme. E magjishme. Wow. Tani na mbetet vetëm të gjejmë Floririn. Dhe pse? Këtë nuk mund ta ndrosh as me gjithë arin e Karaibeve. Ë? Një shtëpi, Alex. Një vend për mua ku mund të jetoj në paqe. Dhe kjo është më së mjaftueshme. Po rrethi, çfarë bën, Max? Nuk e di. Për atë po mendoja. Asgjë siç duket. Oh, dresh. Çfarë po ndodh? Ma jep dorën, Kalifax. Shpejt. Çfarë? Rrethi, mucia e tretë. Çfarë ndodh kur ti rrotullohesh? Kthehesh prapë ndaj nga erdhe? Hë? Alex, hajde këtu. Çfarë po ndodh? Kupa, do të na kthej në shtëpi. Mos po tallesh. Ne tani sa po erdhëm. Hey, si duket ka ardhur koha të kthehesh, djalosh. Hey, ta thash edhe një herë, nuk jam një... E di, e di. Mund ta drejtojmë këtë ishull bashkeni. Ti dhe unë, nuk do të ishte mrekullueshme? Ndoshta po. Nga ana tjetër, ndoshta jo. Varet se ç'është e mirë për ty. Por nëse je burrë dhe jo djalosh, duhet ta dish se çfarë duhet të bësh. Unë nuk dua të shkoj. Ti nuk i përket kësaj jete. Do vish këtu apo jo? Nuk do të haroj kur. Provo po deshe, po s'ta preva fytin. Hej, eja këtu tani. A e beson do të të? Jo, as pak. Alex, zito! Në regull, po vi. Qetësoni, djema. Miru pafshim, meni. Miru pafshim! U të mbarë, miqtë mi. Lam të mirë, eni. Mi kujdes, Henry. Mund t'jetë rrezikshme. Po vjen dikush. Është Roja. Të thash që do na kapin? Pa shiko. Na falni zonjë, unë bëm rrugën. Po, hym të dere e gabuar. Po, po, ashtu është. Natën. Do të shihemi. Prisni një minutë. Ajo është e imi, a më duket? Ajo ku bëzonj, në qofë se rotullohet, më kujdes. Të shëtit në përko.
Çfarë imagjinate? Rrinë shumë kohë duke parë filma, në qo se me lijoni ta them. Në qo se ktheheni javën tjetër çuna, mund ta shikoni më mirë. We can rise up into heaven or face the fires of hell. But this life that we are living, we've tried to live it well. Things in and of themselves are fine, just the stuff inside your mind. What you think, what you do, I know it's true. You can never move, you will never stretch. When we are on our way, they will never catch us. Things never gonna make you rich, you can eat them if you try. And what's left when you're through isn't something you can buy. Some will win, others won't. If you should fail, everyone will know that you are the one who learned to say, and we can fly away. Believe you can move mountains. That's exactly what we